Selam alejkum, thot uji i Zemzemit me çfarë dua duhet me i fry edhe sa herë ta ta pim. Alejkum selam rahmetullah. Njëjtë sikurse uji i Zemzemit, sikurse uji tjetër, nuk ka ndonjë veçori çka me i lexu ujit Zemzem, çka me i lexu ujnave tjerë, njëjtë i lexon. Qysh i lexon ujnave tjerë. Domethënë varet për çka e përdor, për çka ki me pi. Sa herë me pi? S'ka lidhje, dy herë, tri herë në ditë, sipas rrethanave të cilat i sheh. Pra nuk ka diçka strikte, fikse, qështu ujin Zemzem, qështu filan ujin. Nuk ka diçka të tillë. Pra, nëse din të me lexu mirë, nëse jo, dërgon te një hoxhë ose te një person i cili din me lexu, e surën Fatiha, ajetul Kursin, dy ajetet e fundit surës Al-Baqara, ajete të tjerë nëpër pjesë të Kuranit të ndryshme, pastaj Kul ja el kafirun, Kul huwallahu ahad, Felekin, Nasin, e tjerë, e tjerë, e tjerë, tash nuk duhet të fokusohem, por qëto janë ato bazat e leximit, edhe pastaj edhe ndonjë ajet tjetër aty këtu në Kuran. Edhe pjesë sa herë ta merr mendja dy herë, tri herë, plus minus, mrena ditës, po mos e pi krejt, domethonë, që me pas pak ma afat gjatë. Allahu të shëroftë, Allahu të dhashtë hajr, Allahu të shëroftë, Allahu të shëroftë, Allahu të shëroftë, ja Rab, amin.